Edhe Kosova është prekur nga virusi i vdekjeprurës COVID-19. Bëhet fjalë për një shtetas të Kosovës 77 vjeç dhe një 22 vjeçare italiane. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha për mediat se gjendja shëndetësore të prekurve është e qëndrueshme dhe se do të nisin procesin e analizave për të gjithë personat që kanë patur kontakt dy të infektuarit kohët e fundit. Pas kryerjes së analizave në laboratorin mikrobiologjik të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike për SARS-CoV-2, për 15 raste të dyshimta, në COVID-19, 2 raste kanë rezultuar pozitive. Pacientet e konfirmuar pozitiv gjendën të shtrirë në klinikën infektive të ÇKUK-s dhe gjendja e tyre shëndetësore rezulton të jetë stabile. Njëri nga të konfirmuarit pozitiv në COVID-19 është shtetase italiane e moshës 20 vjeçare, kurse pacienti dytë është kosovar i moshës 77 vjeçare. Kryeministri Albin Kurti i bëri apel qytetarve të ruhen qetësinë. Nuk ka kurrë nevoje për frikë e panik. Qeveria është me qytetarët, shteti është për qytetarët dhe ne jemi në gjendje gatishmërie në të gjithë sektorët. Një ditë më parë Kosova mori masat për parandalimin e virusit, por pas identifikimit të dy rasteve të para, pritet që tashmë ato të ashpërsohen edhe më shumë.